prishësh imazhin e një e një femre për një vendim që nuk është ai i vërteti që ne jena ndarë, ne jena ndarë s'ka funksionuar, mund të zgjatë edhe 10 vite pa mbyllur divorci, unë kam gjithë drejtë e botës të vazhdoj jetën time dhe nuk kam ikur me kokën ulur se kam bërë gabim unë në atë marrëdhënie, kam ikur se s'ka funksionuar më dhe kaq. Nuk ndryshove, s'u bëre kurrë as i denjë për fëmijën, tani stop, me fëmijën tim nuk ke punë. Nuk kam treguar asgjë ai më ka pirë për të më lënë shtatzënë dhe për të mos i ke mundësi të iki me dy fëmijë, nuk kam thënë asgjë ai ka fjetur me thikë poshtë jastikut, nuk kam thënë asgjë ai vinte baste me të tjerët, unë e kthej dhe këtë herë me të kënduar, do shkoj i kam bërë filan gjë, i kam mbyllur me atë kam mbaruar. Koca llomotit ai për të hedhur baltë. Kështu që ajo martesë nuk ka mbaruar për tradhti, unë kam ikur me kokën lart dhe e kam fytyrën e pastër deri sot, se përfundi njëherë as në djep atë fëmijë, që s'e mori në krah asnjëherë atë fëmijë, që s'e çoi në spital asnjëherë atë fëmijë, që s'i ra njëherë telefon.